Këshilli Bashkiak i qytetit të Durrësit ka vendosur që të rrisë çmimin e ujit të pishëm për të gjithë konsumatorët e tij. Duke nisur nga janari i vitit të ardhshëm, qytetarët do të paguajnë 20% më shumë çmimin e ujit të pishëm. Vendimi u miratua vetëm me votat e mazhorancës. Në momentin që nuk e uli për të gjithë, por e la aty ku ishte dhe rriti çmimin e energjisë, minimalisht mund të kishte ulur çmimin atë nivelin e TBSH-s për energjinë që marrin rusjetat. Dhe në këtë mënyrë do të kishte shpëtuar rusjetat në gjithë Shqipërinë nga rritja, nga nevoja për rritjen e çmimit, dhe në këtë mënyrë do të kishte shpëtuar qytetarët e gjithë Shqipërisë, në këtë rastin tonë qytetarët e Durrësit. Kam bërë 2 miliardë më shumë se në kohën e Zotit Armand të Lincës dhe pjesë e bordit atje. Ka qenë ndërmarrë, ka qenë e fali me tullë dhe keq me raxhu. Nuk kemi luksin që të mos pranojnë një kredit bankës botërore me 85 milion euro për të patur ujë Durrësi nga 12 deri në 24 orë në ditë. Pas miratimit në Këshillin Bashkiak me 29 vota pro dhe 12 kundër, do të jetë enti rregullatori i ujit, i cili do të marrë në shqyrtim tavanin e rritjes së çmimit për të vendosur edhe tarifat e reja. Ky vendim është marrë pasi kostoja sjelljes së ujit nga fushkuqja është shumë e lartë dhe e papërballueshme me çmimin e mëparshëm të ujit për ndërmarrjen e ujësjellësit.